Mi është ose titulli është që ju refuzua arsimtarët kërkesa për kjo për rishikim të paraburgimit ose për lirim në kusht, paraburgimi i tij do të vazhdoj. Çka tjetër pam sot? Këto konferencat mbi ecurinë e çështjes apo seancat mbi ecurinë e çështjes janë apo çështjet e konferencës statutore janë praktik në Tribunalin Ndërkombëtar Penal që praktikohet tash edhe në gjykatën speciale që është një lloj titulli i tribunalit. Dhe zakonisht në këto konferenca shikohet nëse palët i kanë përmbush detyrimet e tyre kundrejt rregullorës dhe vendimeve të gjykatës në këtë rast gjyqtar të procedurës paraprake, apo nëse kanë ndonjë vërejtje apo shqetësim palët në procedurë. Në këtë drejtim, kjo ka qenë një konferencë e radhës ku i pamë ato kundështime dhe morëm në dieni që nuk ju është aprovu nga gjyqtari procedurës paraprake kërkesa për lirim me kusht, që bëhet gati thjesht çdo 2 muaj, sepse ashtu e parashë rregullore i jep këtë mundësi mbrojtjes të bëj. Dhe kjo pak është interesant sepse kjo e fundit ishte pak më e bazuar për arsye sepse gjykata e apelit i kishte thënë gjyqtarit të procedurës paraprake të merë garancion nga policia e Kosovës, të isha që kanë ato garancionet të vendosë. I ka marë ato garancionet që duke kanë qenë të holmëseshme, por prapë gjyqtari procedurës paraprake nuk është bindë dhe i ka marë këto vendimi ku i ka hullë poshtë. Po mendoj që do tjetë interesant tani, sepse kanë drejt në tanë kohë në gjykata apelit në lidhe me këtë vendim, që nuk ja është aprovu mbrojtjes, dhe besoj që gjykata apelit nëse merë atë vendim do tjetë interesant sikur negativ, sikur pozitiv, sepse vetë gjykata apelit që e ka inicu këtë garancion të policisë, dhe ata do tjenë ashtu ultimate authority apo autoriteti përfundimtar në lidhje me besueshmërinë e garancionit të policisë të Kosovës apo jo. Edhe një çështje tjetër po thuhet është afatit pranë në 17 dhjetorit që dorëzohet dosja paraprake më pas 31 janari për materialet e lëndës. Çka janë këto dy dokumente? Po, kjo procedurë në pranë gjykatës speciale është shumë e veçantë, është tepër më ndryshe në krahasim me procedurat penale që zhvillohen në Kosovë ose në gjykata të rregullta, sepse atje ngritet akt akuza, konfirmohet akt akuza dhe tek pastaj fillon të ipen dokumentacioni që ka prokuria pjesë-pjesë. Jo si kur të ne që sa po të para se të konfirmohet akt akuza, të gjithë dosja akt akuzës të ipet me njëherë. Atje, kjo mundësi ekzistojnë në basë të regulore të procedurës dhe provave, po prokuria nuk i ka dhënë deri tani të gjitha dokumentacioni që ka pasë, që i është deklaratat e të gjithë të shmitarve, provat materiale, ato exhibits që janë të ndryshme dhe nuk i ka dhënë përkundër që në fillim kur vitin e kalum kur i është nga gjyqtari i procedurës paraprake është pyetur se kur do të fillon, kanë thënë kur do të parashikoni që mund t'i jepni këto të gjitha materialet, patën thënë që do të jetë vera vitit e këtij viti që po kalon, por është shty. Pas kësaj, tash 31 janari është datë, por nuk e përjashtoj mundësin që edhe 31 janari të vazhdoj, sepse regulorja i e lejën që atë mundësi të në rastit të caktura nëse ka mundët edhe ma vënd t'i jep prova tjera apo t'i shpërndaj, po vetëm të arsio tënë pëse s'ka mundur mi dhonë mrenda kohës. E tek pas taj fillon edhe apo prezentimi i provave apo prezentimi i provave dhe dokumentacionit që mbrojtja e ka. Pra pasi të kryin prokuria dhe të bën falosin e dokumentacionit njëjtë edhe mbrojtja, kështu që pasaj gjykimi pritët, si që kam thënë edhe me herët, nuk besoj që dhe të filloj para shtatorit të vitit që vje. Nëse kjo qëndrë, nëse nuk fillon gjykimi para shtatorit të vitit 2022 ose aty diku, i bie që para se të filloj gjykimi këta njerës do të qëndrojnë 2 vjetë në paraburgim, zotri Demaliaj,